Gur të për masave shumë të mëlla vijojnë që të bie në rrugën e cila të dërgon në fshatin e Torovicës në Lezh. Fatmirësisht, kësaj rale nuk ka shkaktuar ndonjë tragjedi. Banorët e zonës së Torovicës tregojnë se çdo ditë më shumë ndihen të rrezikuar nga rënja gurve. Ka gur janë shumë të rrezikshëm për njerëzit që kalojnë me makina, edhe s'mendoj qeveria nuk mendoni çfarë. A keni frikë ju kur kaloni? Po si s'kan frikë? Janë vra njerëzit aty në Tarovic. Ra guri ma i malë se ki edhe janë vra veti treti. Qa me thanë që veri... Të treta vaqë. Si pas banorve, lënja gurit në mes të rrugës është një rrezik mjafti malë për aksidente. Po këta bëllë për zotë rrezik shumë janë, por edhe unë kam e shpija atje që më kara i gurit asha dy dit, që me pa si më kara, ka dhe zotë më ka pëshua rëpt. Na i kërkojnë severis, por severia po ka pun tira më duket. Emergjenca civile pranë prefekturës dhe bashkia Lezhës janë mjaftuar deri më tani, duke thënë se shumë shpejt do të ndërhyhet, por akoma në teren nuk është bërë asgjë.